të që do të mbajnë fjalën e tyre, sipas asaj që raportoi Ardit Hoxha, janë marrë masat nga ana e policisë së shtetit duke vendosur një kordon sigurie jashtë parlamentit, bërë gjithashtu numër të shtuar të forcave të Gardës së Republikës së Shqipërisë do të ketë edhe brenda parlamentit, brenda seancës, aty ku në fakt tashmë janë bërë të zakonshme seancat me tension, me tymuese, me fishëllima. Shikojmë këto momente që të futet brenda gardës, brenda rrethit të policisë, efektive të policisë, edhe një autoambulancë për çdo rast, ndërkohë që kemi edhe një numër deputetësh të cilët me sa duket janë ende të përjashtuar, por që do të tentojnë që të futen brenda ambienteve të kuvendit ditën e sotme, aty ku do të zhvillohet një seancë që ka të bëjë me javën e gjelbër. Pra, deputetët shkojnë në kuvend për të përcjellë problematikat e qytetarëve, elektoratit të tyre. Nëse do të jetë një seancë normale, kjo e sotmja në kuvend mbetet për të parë, duket se aksionin opozitar brenda parlamentit në rastin konkret do ta zhvillojë zoti Bardhi, të cilit i ka mbaruar dënimi, i marr më herët, ndërkohë që kujtojmë se në total numri i deputetëve të opozitës, të cilët janë dënuar nga ana e rregullore së kuvendit me 10 deri në 20 ditë, janë plot 19, ku përfshihet gjithashtu edhe zoti Saljani, i cili në seancën e fundit parlamentare duket se ka udhëhequr aksionin opozitar dhe ka marrë edhe dënimin më të madh me 20 ditë përjashtim. Megjithatë, duket se edhe deputetët e përjashtuar janë brenda rrethit të efektive të policisë, pra brenda perimetrit, le themi, të sigurisë së parlamentit, janë afër portës, do të tentojnë ndoshta që të futen brenda seancës për këtë arsye, duket se numri i forcave të policisë, por gjithashtu edhe gardës së Republikës, e cila gjendet brenda ambienteve të kuvendit, është i lartë. Shikojmë këto në këto pamje, pra zotin Saljani, gjithashtu edhe zotin Sula, të cilët me sa duket po presin orën 17, kur edhe pritet që të nisë kjo seancë e parlamentit e ditës së sotme, e cila duhet thënë premton për tensione, brenda seancës, por gjithashtu edhe protest me fjalime nga më të ndryshmet jashtë parlamentit, siç konfirmoi edhe Ardit Hoxha, duket se protesta e ditës së sotme nuk do të mjaftohet me kaq, pra jashtë godinës e parlamentit, me njëherë pasi të përfundoj nga aty, duket se do të drejtohet rrugës Mustafa Matohiti, aty ku do të mbaj, pra si çdo ditë, në orën 17:30, ish kryeministri i vendit, zoti Berisha, fjalimin e ti. Jemi me pamjet e drejtë për drejta, disa minuta, përpara nisjes së seancës së sotme të parlamentit, tashmë duket se grupi të deputetëve të Partisë Demokratike i është bashkuar gjithashtu edhe zoti Bardhi, nuk e di nëse e kam Arditin. Ardit, po, duket se je futur brenda perimetrit të sigurisë në këto momente, pas te e shikoj një numër të konsiderueshëm deputetësh të Partisë Demokratike, ndërto edhe të përjashtuarit apo jo, të cilët do të tentojnë ditën e sotme që të futen brenda krave të mi. Janë deputetët e Partisë Demokratike, antar të grupit parlamentar që drejtohet nga Gazmend Bardhi. Sigurisht përveç tyre është i pranishëm në këtë përthemi mini grumbullim apo mini mbledhje që janë duke zhvilluar prej disa minutash në oborrin e kuvendit, edhe deputeti Partisë së Lirisë zoti Vasili. Ajo që vlen të theksohet është që bashkë me deputetet Bardhi apo dhe të tjerë që mund të hynë dhe nuk kanë asnjë penalitet nga kuvendi për seancën e sotme, janë edhe deputetet e tjerë të cilët janë të përjashtuar, pra nuk lejohet që të marrin pjesë në seancën e sotme. Mbetet për të parë se cili është skenari që do të zbatojnë këta deputet ditën e sotme, nëse do të ketë një tentativë të tyre të gjithë për të hyrë brenda në seancë, dhe nga ana tjetër kundërpërgjigja që do të ketë garda e Republikës përballë kësaj tentative të mundshme, po, apo nëse do të zgjedhin të qëndrojnë për pak minuta këtu.